policisë italiane, General Brigade Giuseppe Spina, për të folur për mbështetjen italiane në luftën kundër kanabisit. Buongiorno. Mirëdita të gjithëve, jam Generali Brigatës Armës Karabinierëve, Giuseppe Spina, dhe janë drejtori shërbimit për bashkëpunimin ndërkombëtar të policisë së Departamentit të Sigurisë Publike, pra italiane. Ju kërkoj ndjes shërbimit përkthimit, por do dal pakës nga fjalimi që unë kisha përgatitur, do të doja të ti drejtohesha ministrit të brendshëm, të nderuar zoti ministër, ambasador, koleg. Është një ditë e bukur sot, është një nga ato ditë që të japin entuziazëm. Të japin entuziazëm dhe të japin atë ndjesinë dhe rëndësinë e gjërave që ne bëjmë për ditë. Pra, punën që ne bëjmë, që merremi me luftën kundër krimit, kundër traficeve të lëndëve narkotike, dhe fakti që jemi këtu sot bashkë me ju, të bashkëndajmë, pra, ta kalojmë së bashku këtë ditë, entuziazmuese është për mua një gëzim i sinqert. Do të doja të falenderoja ju, zoti ministri i brendshëm Leshaj, për aver voluto invitarmi që shpreh dëshirën pra të mëftonit këtu dhe që deshët, shpreh dëshirën që Italia të ishte këtu sot e prepranishme të bashkëndante dhe të paraqeste rezultatet e veprimtarive të fluturimeve që janë zhvilluar gjatë vitit 2018. Është një gest ky që Italia, Departamenti i Sigurisë Publike që unë përfaqësoj, e interpreton si një shenjë vlerësimi për veprimtarinë mbështetëse që forcat e policisë italiane, Guardia di Finanza, pra policisë financiare, zhvillojnë në favor të policisë shqiptare. Do të dëshiroj pastaj të falenderoj zotin drejtor të policisë shqiptare, Ardi Veliu, për atë bashkëpunim të vazhdueshëm dhe të çmueshëm me forcat e policisë italiane edhe nëpërmjet koordinatorit kombëtar të policisë shqiptare që është aktualisht i dislokuar në Itali. Rezultatet që janë arritur janë padyshim frut i një strategjie sinergjike dhe një bashkëpunimi të fuqishëm ndërmjet Italisë dhe Shqipërisë, të realizuara fal dhe mbi të gjitha punës së zhvilluar në terren nga efektivët, nga burrat dhe gratë e policisë shqiptare. Sikur se është e ditur, shërbimi i mbikëqyrjes ajrore zhvillohet mbi bazën e një protokolli specifik të përcaktuar në vitin 2012 për të përforcuar bashkëpunimin në kuadrin e luftës ndaj kriminalitetit të organizuar dhe në mënyrë të veçantë për trafikun ndërkombëtar të lëndëve narkotike. Veprimtaria e monitorimit zbatohet me avion të Guardia për me mjete fluturuese të policisë financiare italiane, Guardia di Finanza, dhe këtu falenderoj pra edhe Generali Giuseppe Arbore, që përveç se kolegë është dhe një mik shumë i mirë, pra e gjithë kjo bëhet për të luftuar pra bimët gjatë periudhës së tyre të kultivimit dhe çrënjosjen e tyre. Do të dëshiroja, dhe këtu e përmendi edhe më përpara drejtori policisë Veliu, do të doja të nënvizoja se si fushata e fluturimeve të 2018-s është zjeruar edhe më tej, është shtri edhe më tej, edhe për të zbatuar strategji të reja në një në një optik të fleksibilitetit që ka si qëllim që të luftoj sa më shumë pra sjelljet kriminale në këto territore të caktuara. Dhe kjo shtrirje periudhës së fluturimeve gjatë vitit 2018 është zbatuar me një kontribut shumë të rëndësishëm të Bashkimit Evropian, kështu që me një rritje si pasoj të numrit, jo vetëm të orve, po dhe të misioneve ajrore të kryera. E gjithë kjo sepse në krahasim me të kaluarën,
Deshëm pra të zjeronim dhe arritëm të zjeronim edhe periudat e fluturimeve, jo vetëm duke ju referuar ciklit jetësor të zhvillimit të bimve narkotike, por edhe duke pas parasysh dhe fazat e tjera. Nga një pikpamje shkencore, teknike, do duja të vija në duke kontributër e rëndësishëm që ka dhënë shoqëria konsorcium Benecon, që shpreh italiane di particolare dhe kontributin pra e akademikëve të shkëlqyer të universiteteve italiane pra të nivelit më të lartë, si dhe njohuritë dhe teknologjinë e përgatitur e përdorur, më falni, për identifikimin e kultivimeve. Përfitoj nga rasti për të falendëruar presidentin profesor Gambardella, të cilin e kam njohur mbrëm dhe është me ne sot këtu i pranishëm. Do të dëshiroja pa dyshim të falenderoja kolegët e Guardia di Financës, pra pilotët, teknikët dhe Nufrom bërtamën e Durrësit, jo vetëm për veprimtarinë e fuqishme intensive të orëve të fluturimit që kanë zhvilluar, por edhe për atë kontribut të specializuar që ka kontribuar në mënyrë vendimtare në suksesin e kësaj nisme. Më lejoni në fund, por jo të një rëndësie të fundit, t'i drejtoj pra një falënderim dhe mirënjohje, të shpreh mirënjohjen delegacionit, kryetarit të delegacionit diplomatik italian këtu në Tiranë, shkëlqesinë e tij ambasadorin Kutilo, që përveç se përfaqëson vendin ton Italinë këtu në Shqipëri, shpreh është dhe një pikë referimi të gjitha komponenteve kombëtare italiane që marrin pjesë në nismën që ne sot këtu jemi duke kremtuar. Bashkëpunimi italo-shqiptar në temën në çështjet e sigurisë ka prej ardhe në origjinë shumë të largët, që në marrëveshjen e parë të bashkëpunimit që 1991 mbi trafikun e palishëm të lëndëve narkotike, por më pas kriminalitetit organizuar dhe terrorizmit, por më pas janë nënshkruar dhe marrëveshje të tjera, dhe ne sot kemi një platformë marrëveshjesh që mbështetet mbi 18 instrumente të bashkëpunimit të dypalësh. Një bashkëpunim me vendin tuaj, pra me Shqipërinë, së cilës Shqipëria i kushton pa dyshim një rëndësi dhe një vëmendje të sinqertë. Një vëmendje të veçantë, në fakt, dhe si demonstrim është edhe ky bindje që ne kemi, pra në 97-ën, pra është dëshmuar edhe me ngritjen e zyrës së interforcave në Shqipëri, e cila mbulohet nga një ekspert i sigurisë, i cili pra i përket Departamentit Sigurisë Publike ose Ministrisë së Brendshme italiane, dhe mbështetet pra mbi dy elementë të kualifikuar, të cilët njëri është i dislokuar pra në intraagjencisë së qendrës operacionale detare të Durrësit, IMOK, që prej 6 korrik 2016. Ndërsa në planin e ndihmës ndërsjellë të vendi ynë, pra këtu shfrytëzon dhe praninë e dy oficerëve të ndërlidhjes shqiptar në Itali që ndodhen pranë ambasadës italiane shqiptare në Romë dhe pranë konsullatës përgjithshme në Bari. Një vlerë e shtuar është në këtë kuptim, dhe më lejoni pra të nënvizoj se si zyra ekspertëve të sigurisë në Tiranë, menaxhimi i cilëve i është besuar pra drejtorisë që drejtoi, drejtorisë të marrëdhënieve ndërkombëtare të policisë, bën pjesë pra në Departamentin e Sigurisë Publike Italiane dhe është i pranishëm në gjithë botën, në mbi 50 vende në gjithë botën. Zyra ekspertit për sigurinë në Shqipëri, edhe për fushatën e fluturimeve të vitit 2018, ka siguruar pra ndërlidhjen informative të nevojshme me autoritetet shqiptare kompetente dhe me drejtorinë e përgjithshme për shërbimit e antidrogës dhe forcat e policisë italiane dhe Guardia di Financës. Veprimtaritë e zhvilluara
në vitin 2018 duhet patjetër të analizohen në kuadrin e inovacioneve, pra risive që janë përfshirë në krahasim me edicionin e kaluar apo vitin e kaluar nga ana nga pala shqiptare, me një qasje që mban parasysh si thua një sjellje apo një qëndrim që ka parasysh një qasje shumë disiplinore në mbështetje të luftës kundër trafiqeve të palishme, ku bën pjesë pra edhe plani kombëtar kundër kultivimit dhe trafikut të kanabisit që prej janar 2017, task forca kundër kanabisit dhe veprimi i forcave të policisë janë të ngarkuara të ndërhyjnë edhe nga toka, mekanizmat, pajisjet e reja dhe teknologjitë që me të cilat policia shqiptare është pajisur, edhe për të optimizuar veprimtarinë e analizës së laboratorit ku mblidhen dhe analizojnë të gjitha të dhënat. Duke përmbledhur janë përmirësuar dhe konsoliduar shumë procedurat operative, të cilat janë zbatuar gjatë fushatave të mëparshme, duke përfshirë pra të gjithë aktorët e interesuar me inovacionet e reja, si për shembull sistemi i ri informativ i Alfa GIS dhe përdorimi i një teknologjie të re të marrjes, mbledhjes për punimit të dhënave, por të bërë më pas analizën e riskut, të cilat kanë bërë të mundur një që të kryhet një planifikim më i detajuar dhe më i kujdesshëm i fluturimeve. Po e theksoj që pra e dal traffico della cannabis condotto in Albania e gjithë kjo veprimtari lufte kundër kultivimit të trafikut të kanabisit në Shqipëri është mbështetur nga Italia, nga task forca e posaçme, dhe rezultatet aty ku janë realizuar jo vetëm për sa i përket edhe masave gjyqësore që janë zbatuar, por edhe në identifikimin e grupeve më të rrezikshme kriminale të strukturuara dhe të degëzimeve të tyre të mundshme në territoret e shteteve të tjera, shtetet anëtare të Bashkimit Evropian. Edhe ky ka qenë një aspekt i rëndësishëm. Në vitin 2018 ka parë konkretizimin, ka shënuar konkretizimin e bashkëpunimeve të rëndësishme ndërmjet policive dhe prokurorive italiane dhe shqiptare. Në tërësi, pra fushata e fluturimeve financuar nga Ministria e Brendshme italiane ka bërë të mundur që të kryhen mbi 187 orë fluturimi, sikurse e thatë edhe ju mbrëm Zoti drejtori policisë, 42 minuta, të shtojmë, që prej datës 5 prill deri në 31 tetor 2018 me 69 misione ajrore dhe analizën e më shumë se 733.000 hektarësh që përkojnë me 25.52% të gjithë territorit shqiptar. Përballë kësaj veprimtarie, e cila është fuqizuar edhe më tej, është konfirmuar një ulje drastike numrit të plantacioneve, pra sipërfaqeve të kultivuara të dyshuara, të cilat janë identifikuar, vetëm 27, është një numër më i ulët, pra duke në krahasim me 2016-17, edhe më 88 janë ato shifrat pa që të 2017-ës. Të dhënat e mbledhura nga Departamenti i Sigurisë Publike, që po ju paraqesim sot, tregojnë pra një ulje shumë të rëndësishme, do me thënë se të sasisë të kanabisit të sekuestruar në Itali, që nga 34.6 tonelata në 2017-ën kemi kaluar në 6.6 tonelata në 2018-ën, ose, e shprehur në përqindje, një ulje prej 81% brenda një viti. L'attività di contrasto alla coltivazione lufta pra kundër kultivimit të kanabisit është mbështetur edhe nga një veprim shumë efikas, edhe kjo e mbështetur nga Italia, e luftës dhe shtypjes edhe të trafiqeve të palishme në mënyrë të veçantë ato që kryhen nëpërmjet rrugëve detare, që kanë bërë të mundur pra të arrijnë rezultate me të vërtetë shumë të mira të rëndësishme dhe nga veprimtaritë hetimore të përbashkëta dhe komplekse, pra që janë zhvilluar ndërmjet dy vendeve, në bashkëpunim midis dy vendeve. Në thelb bëhet fjalë për të dhëna inkurajuese, të cilat tregojnë rezultatet e shkëlqyera të edicionit të kaluar,
që në krahasim pra me vitin e kaluar, ato të vitit 2018 nuk kanë dalë, pra nuk janë rezultate që vinë nga një pauzë, nga një pushim. Dhe gjithë kjo pra na nxit që ne të vazhdojmë edhe më tej në këtë drejtim me vendosmërinë më të madhe. Proprio in quest'ottica. Pikërisht në këtë nga kjo pikpamje do të doja të shtoja se Bashkimi Evropian ka një nga objektivat pra ka qenë dhe ai financimi të ushtrimit të mikqyrjes me avion me krah fikse në Shqipëri, një veprimtari që ja ka drejtuar, ja ka besuar pra drejt për drejt drejtorisë qendrore të policisë kriminale italiane që unë drejtoj, nëpërmjet të cilit pra këtij projekti të Sankas është ka qenë mundur të kryen 85 orë fluturimi shtes nga përveç atyre që ishin programuar nga Departamenti i Sigurisë Publike. Pran policisë shtetit shqiptar është ngritur një laborator për të procesimin e mëtejshëm të dhënave në fazën pra të mëpasme dhe ngritja e skuadrave të përbashkëta hetimore për veprimtarin e luftës kundër tipologjisë së veçantë specifike kriminale. Do të jetë nevojshme të implementohet analiza strategjike e cila do të ketë si qëllim që të nëpërmjet hetimeve pra të gjera të shkatërroj grupet kriminale të organizuara dhe në këtë kuadër objektivi strategjik i Departamentit Sigurisë Publike të Ministrisë dhe Ministrisë së Brendshme italiane është ai jo vetëm jo aqë t'i api rëndësi sasisë sekuestrimeve të realizuara, por më tepër pra dhe azgjësimit dhe të grupeve kriminale. Drejtoria Qendrore për Shërbimet e Antidrogës, pra në Ministrisë së Brendshme, i ka propozuar autoriteteve shqiptare pra një draft memorandumi operativ i cili do të ketë si pikë kryesore standardizimin dhe bashkëndarjen e procedurave për ekzekutimin e operacioneve të posaçme edhe këtë vit dhe jam drejt përfundimit. Italia ka si që synon të vazhdoj së bashku me autoritetet shqiptare, të vazhdoj pra fushatën e fluturimeve, duke përdorur gjithashtu instrumente teknologjike edhe më të përparuara. Departamenti Sigurisë Publike, të cilit i është besuar pra në përmjet drejtuesit të policisë shtetit italiane, i është besuar koordinimi teknik operativi forcave të policisë, do të vazhdoj të përdor gjithë mjetet, instrumentet e bashkëpunimit në mënyrë të veçantë duke promovuar edhe ngritjen e mëtejshme të skuadrave të përbashkëta hetimore, të cilat pra do të kenë si detyrë identifikimin dhe azgjësimin e grupeve kriminale që kryen veprimtarinë e tyre kriminale pra në këtë fushë. Do të bëjmë hapa të tjera të rëndësishme, duke përfshirë pra edhe partnerë të tjerë ndërkombëtar, me qëllim që të fuqizojmë shkëmbimin e informacioneve, por edhe bashkëpunimin e policisë me autoritetet shqiptare. Në mënyrë që të përforcojmë pra veprimtarinë, luftën kundër organizatave kriminale, të cilat pra janë kushtuar trafikut të kanabisit dhe këtu po e përfundoj. Aktiviteti shërbimeve që unë drejtoj do të ketë si qëllim të shtoj edhe më tej bashkëpunimin, të rris bashkëpunimin e policisë me autoritetet shqiptare. Faleminderit për vëmendjen. I nderuar general, ju falenderojmë për fjalimin. Ftoj drejtuesin e repartit të tretë operativ të Guarda di Finanza.